fare është korupcioni. Kur ka filluar? Përse ekziston ai? Cilat janë pasojat? A ka shpëtim? Shumë pyetje që sot nuk zënë një vend veçantë në mendimet e njeriu. Ndërkohë, korupcioni ka marrë emra të ndryshëm. Dikush e quan kancer, dikush tjetër e quan rënja e të gjithë të këqijave, dhe një tjetër e quan armikun kryesor të humanizmit. Një përkufizim i shkurtër i korrupsionit do të ishte: korrupsioni është një sjellje e pandershme dhe e paligjshme i cili kryhet kryesisht nga personi i cili posedon autoritetin për të përfituar të mira materiale kundrejt një shërbimi të caktuar. Korrupsioni është një nga fenomenet më problematik në shoqërinë e sotme. Sipas një studimi, del 66% e të intervistuarve u shprehen se korrupsioni ka pasur rritje. Shqiptarët e konsideronin korrupsionin si problemin e dytë më të rëndësishëm me të cilën përballet vendi i tyre. Tërgjegjja e njeriu është si një gjilpërë që ngacmon gjithmonë një person kur diçka nuk shkon dhe është e papranueshme për të. Por kur një praktikë si korrupsioni bëhet e vazhdueshme, atëherë kemi një problem. Korrupsioni gjatë praktikës së saj rrëmbullakos majën e ndërgjegjes së njeriu, duke e konsideruar këtë fenomen si diçka shumë normale dhe si vlerë të jetës. Dhe kur arrihet kjo tek një njeri, është vdekja e vlerave dhe personalitetit të një personi. Kjo sjell dhe shkatrimin e shoqërisë. Kur flasim për kohën se kur ka filluar ky fenomen, është e vështirë të japësh një përgjigje, por disa nga këto janë: sipas besimit të krishterë, shohim që korrupsioni ka filluar që në fillimet e njerëzimit, kur Eva u manipulua duke bërë diçka të gabuar kundra ligjit të Zotit. Disa të tjerë mendojnë që vendosja e interesave personal përpara asaj së shoqërisë bën që njeriu të manipulohet dhe të korruptohet. Duke u kthyer sërish në atë që kemi përmendur më sipër, shohim që sa më shumë të praktikohet korrupsioni, kjo paralelisht punon në ndërgjegjen e njeriut, duke e bërë pjesë të vlerave të tij. Si pasojë kësaj, në çdo moment kur nuk përdoret si mjet korrupsioni, ndihet nevoja për të, dhe kjo ka bërë që në momentin kur ka filluar deri tani, ajo ka vazhduar të zjerohet dhe të bëhet pjesë e pandashme e shoqërisë dhe të bëhet si një kancer që përhapet shpejt dhe që sjell vdekjen e vlerave personale dhe shoqërore. Kjo është arsyeja pse ekziston akoma korrupsioni deri në ditën e sotme, sepse është bërë pjesë e pandashme e personave dhe shoqërisë. Cilat janë pasojat e korrupsionit? Disa nga pasojat janë vdekja e meritokracisë, e së vërtetës, humanizmit, kulturës, vlerave, dashurisë dhe shumë të tjera. Më vjen për të qeshur kur mendoj që një copë letër, siç është leku, mund të ndryshojë gjithçka. Mbaj mend në sezonin e verës provimit të vitit 3, ka qenë një ndër provimet që vari i gjithë investimi prej vitesh me sakrificë i familjes time me të ardhura në 150.000 lekë vjetra në muaj. Ka qenë një stres i paparë për mua, sepse para provimeve kisha dëgjuar gjithmonë se pedagogu me të cilin kisha provimin ishte i vështirë tu merrte provimi pa paguar. Nuk doja ta besoja, por ndodhi që çdo gjë u vërtetua ku në mënyrë mizore çdor leximi dhe përkushtimi dhe çdo investim i familjes sime prej vitesh mori një notë jo kalues për disa herë me radhë, duke i hequr kryq çdo fjalë që kisha shkruar në provim. Duket sikur këta pedagog nuk kanë frikë nga ligji. Është një fenomen që në sipërfaqe duket sikur është shumë normal, por nëse mendon vetëm pak thellë, do të zbulojmë që arsimi është rënja e çdo lloji sistemi në një vend. Nga arsimi korruptuar nuk mund të presësh një mjekësi të drejtë dhe të kualifikuar, ose një drejtësi që mban rregull, ose kulturë të zhvilluar. Arsimi ose është një thesar i një kombi të madh, ose është vatra shkatrimi i atij kombi duke influencuar dhe vendet fqinje. Vlen për të përmendur dhe shëndeti.
Ka shumë ankesa ndaj bluzave të bardha, sa që e bën mjekësinë një nga sektorët që povuan më shumë për sa I përket korrupsionit. Pas një shërbimi mjekësor, mjeku kërkon para ose të paktën lëtën nënkuptohet me qëndrimin e tij. Por më keq akoma është kur mjekët nuk marrin iniciativën për të dhënë shërbimin, duke të lënë të kuptosh që ti duhet të marrësh iniciativën për të dhënë një rishfet, ashtu sikurse është bërë një kulturë rëndomtë në ditët e sotme. Ky fakt e dëmton shumë shoqërinë dhe shpresat zbehen më shumë. Mamaja ime ishte e sëmurë. Doktori nuk po fillonte me procedurat, duke na lënë të nënkuptonim që duhet të jetë një mëshfet, ndryshe nuk e operonte. Në familjen time punon vetëm babai, dhe është pa mundur t'i gjejmë parat vetëm me një rrok që vjen në shtëpi. Ishte një pozicion që dhe nuk doja të veproja kështu, por jeta e mamit ishte në loj. Kërkuam dima në vendet të ndryshme, dhe falë zotit parat të mblodhën. Mamaja u operua dhe tashmë është pak më mirë. Por mendoni pak, në rast se nuk do të na ndihmonin. Nuk di çfarë të them, por një gjë e di, se nëse jeta e një njeriu vlerësohet më pak se sa parat, kjo më tregon se jemi duke shkuar drejt një shkatërrimi të shpejtë. Sipas një studimi të bërë për nivelin e korrupsionit në Shqipëri, ku morën pjesë rreth 1000 të intervistuar, dy ndër pyetjet më pikante ishin: Sipas jush, sa e rëndësishme është pasja e një miku për përfundimin e një pune në sektorin publik? Shohim se alternativat e rëndësishme dhe shumë e rëndësishme zënë përqindjen më të madhe të përgjigjeve. Çka tregon realitetin në Shqipëri për nivelin e korrupsionit në sektorin publik? Pyetja numër 2. Sipas jush, sa është niveli I korrupsionit sipas institucioneve? Bazuar nga përgjigjet e dhëna, na jepet një panoramë qartë mbi nivelin e korrupsionit në institucionet publike dhe jo publike, ku vendi kryesor e zen gjyqësori, partitë politike, mjekësia dhe arsimi. Si mund të shpëtojmë nga ky fenomen? Zhdukja e korrupsionit duket si misioni pamundur, por nëse ka një bashkëpunim midis qytetarëve, çdo gjë është e mundur. Ndryshimi vjen nga vetë ne. Sot akoma shohin ngrimca të personave me integritet. Kjo na tregon që ka akoma shpresë dhe që mund të kthehemi nga kjo rrugë që shpije drejt shkatërimit. Ajo që duhet të bëjmë është të pranojmë realitetin ku ndodhemi dhe të fillojmë të ndryshojmë qëndrimin ndaj korrupsionit. Nëse njerëzit sjellin të bashkëpunojnë, atëherë ne duhet të besojmë. Sepse e pamundura është një iluzion. Vetëm me punë kjo situatë mund të ndryshojë. Bashkohu me ne dhe jip pjesë ndryshimit.